Opozita protestoi para kryeministris, ndërsa paralelisht, gjykata e apelit zhvillon të seancën për të përcaktuar kush ka legitimitetin e drejtimit të Partisë Demokratike. Kreu Demokrat Sali Berisha ndonë se krye fjal të fjalimit kishte atë që e quan revolucion pajësor, një mesaj indirekt ja dërgoj gjukatës. Ai po përpiqet të gramat e fundit, t'i ap goditje fatale pluralizmit, por ne jemi këtu për të betue, se revolucion ynë do t'a fshi nga faqe e dheut, cili do që guxon të luaj me pluralizmin në Shqipëri. Para protestuese Berisha i bëri thirrje qytetarëve për bashkim, kërkoi votën e të rinjve dhe elektoratit gri. Të bashkohemi, të bashkohemi, të bashkohemi. Historia na mëson se sa herë që shqiptarët janë bashkuar, kanë bërë mrekullitë e tyre. Le të bëjmë dhe ne mrekullin tonë. Të shtrojmë vitin 2023 në vitin e mrekullisë shqiptare. Të pranishëm në protest ishen dhe aleatët e PD, ndërsa kryetari i Partisë Ilirisë Ilir Meta. Nga foltorja ishte dhe më konkret se Berisha, sa i përket betejave ligjore për leadershipin e PD. Jemi sot këtu në vazhdim të angazhimit ton të pathyeshëm për të arzuar këtë regjim. Me protesta, me zgjedhje, me zgjedhje, me protesta! Kërkom të marri edhe vullën e Partisë Demokratike. Protesta e thirrur nga Partia Demokratike zgjati më pak se 2 orë dhe më pas protestuesit u shpërndan, teksa kreu demokrat u kthye në seli, nga ku disa herë refuzoi të komentonte për procesin që në atë momente ende vijonte në gjykatën e apelit. Nuk kam ndërmend të bëj asnjë diskutim paraprak për gjykatën.